po një përmbledhje, çfarë pritej, si erdhën këto zgjedhje dhe si ishte ky proces, sa i pritshëm ishte ky rezultat apo kjo sjellje e qytetarëve, besoj do të na e bëj pleurati në lidhje të drejtë për drejtë e kemi pleurat Salihin, edhe sigurisht ai e ka ndjekur di shumë më shumë për dinamikat në veriun e Kosovës dhe sigurisht të 24 orëve të fundit të gjithë procesit. Përshëndetje, faleminderit shumë që më dhënë mundësi. Që jemi në pleurat. Edhe kisha përshëndet mësafirë që keni aty, përsa që rizotin Gojaj, që kam një respekt veçanë. Unë përvazhdoj për atë që edhe jam firë sot, veriu kur nuk ka qenë më i qetë, më stabil. Votimi atje kur nuk ka ndodhur me lirshëm, më demokratik, por është një gabim që po e trashegojmë nga e kaluara e që e kemi themelu si shtetë, si republikë, si institucione, një listë serve e cila është indikuar më tash më djetë botërisht drejt për drejt nga Beogradi dhe nga prezidenti serb Aleksandar Vučić, e cila tërat presion që u ka bërë qytetarëve sërb për to 3-14 vite, nuk për i le rahat edhe nuk për ja u dëshiron të mirën, t'i le të votojnë, vetë thrasin këtë peticion, vetë organizojnë, vetë i bledhin në shkrimet, dhe kur vjen momenti final, ata tërhiqen, sepse ka një arsye. Ma në Republikën e Kosovës, vota të kontrabanduara dhe vota të sjellura me kamion nga Serbia nuk mund të hynë ma në qendrat e votimit ku ka stemen, logon dhe është KÇZ dhe janë institucionet e Kosovës. Sot kam kontaktuar qytetarë të komunitetit servatje, por të cilët nuk dëshironin as të identifikoheshin puna e hakmarës që e përdor lista sërbe vazhdimisht kur ata flasin për medjat shqiptare të Kosovës apo medjat e tjera, më kanë thënë troq. Jemi që funksionalizohet edhe komuna jonë si që janë komunat e Kosovës dhe nuk dëshiron të jemi qytetar 37 që kemi adresën në Beograd, por sot kuptonani që nuk po mundemi të votojmë përshkak që kërcënimet dhe shantazhet e listës sërbe janë mjaft të mdhaja, janë mjaft të rënda dhe nuk mund t'i përballojnë sepse ende nuk e kemi dorën e shtetit të shtrirë sa duhet dhe fuqishëm në atë pjesë. Pleurat, apo, këtë pjesë, e kuptoj. Me atë qytetarë. Me shke pasur mundësi të... Me shke pasur mundësi të kontaktosh me qytetarët serbë, me pakicat serbët veriut Kosovës, në që formë ju vinë këto presione nga lista serbës, si pas tyre? Shiko, janë, sa kam arritur të kuptoj edhe prej tyre, edhe kështu janë ndikun 3 deri në 8 format të ndryshme që i bojnë presion. Po e nisim e të parën. Dëmdojnë lista sërbë bashkë me Aleksandar Vučićin kanë blerë qoftë prona, qoftë vendbanimet të ndryshme. Dhe e para, kur nuk janë të dëgjueshëm ndaj listës sërbë, atër i përzën nga aty i largojnë, i kthejnë për në Serbi, ja marrin pronat. E dyta, i largojnë nga puna. E treta, ju edhe në bomba granata dore, ju vendosin eksploziv, i kërcënojnë fëmijët tek shkolla, ja u thojnë adresën, për shembull një rast që kam më herët e kam dëgjuar, një prindit që ka qenë lojal ndaj Kosovës dhe institucionet Kosovës, ja kanë përcjellë fëmijën dikon deri në 6 muaj çdo ditë. Sa fëmia është nisë, fëmia i tij është nisë për shkollë, e kanë thënë telefon, fëmia dul nga taksi, fëmia shkojnë në shkollë, fëmia hypin taksi, u kthye, është me këtë shok, është me atë, është me këtë, dhe këto janë format e presionit edhe shantazhit që i bën lista serbe. Pastaj edhe nuk i kursen edhe nga atentatet edhe nga gjërat e tjera që e u bën edhe familjarëve të tyre që i kanë Serbi, po edhe këtyre këtu.